inserești pe cea nărește cealaltă. Prandai, Germania pas șeba as është një ranga për shtetëset më të mëdha të Kosovës, si nga aspekti civil edhe ai aur kushtarak dhe kjo dhe të jetë kështu dhe edhe në të armen këtë ju asiguroj. Ne tashmë po bashkëpunoj me sukses në shumë fusha, shemblë më i mirë, shendra në tërkomtare trajnimeve të kërkim shpëtimit dhe marveshja për aftësimin e oficerve dhe non oficerve të rinë të FSK-s nga ana e Bundeswehrit, edhe këtu kemi potencial për të bërë më shumë. Këfori mbetet të kështu është bërë qartë edhe në muajt e kaluar si garantuas për stabilitet të siguri, ai do të mbetet edhe më tej, këtu e pranishëm në Kosovë. Stabiliteti i rajonit të i Kosovë, zonja presidente, është një rëndësie të veçantë për ne, ne e tim, edhe nga historia e Evropës në 50 vitet e kaluara, se stabiliteti, apo jo stabiliteti në Balkan, kaluator dhe ka një rol të madh dhe ka pasur një ndikim të madh në të sigurisë në të gjithë Evropën dhe prandaj është edhe shprehje e solidaritetit.